e kom shkru në internet kujdesi për, edhe e sheh kujdesi për çka vin titujt, e përkësojna e sheh se për çka kujdesu njerëzit, e sheh se çka ju intereson njerëzve, e sheh se për çka jem tu kujdes në këtë kohë, mësliman, e din për çka kujdes me na, duke u nisë pej flagve, deri te kam për krejt kujdes me na, për kërkurëm, për synin, për veshin, për hunën, për krejt kujdes me na, nuk lëshojmë kur gjatë pa kujdes, krejt kujdesmi, për të dhanë atë kujdesmi. Ama, a duhet me kanë kështu muslimant? A veç bukuria më dokt mirë, veç ajo të ku na paska mejt neve muslimanve, a veç për që ata, po duhet kanë kujdes në muslimant, a keni në herë për kujdesin, për namazin, më kujdes mësë me tik namazi, më kujdes me lezu diqka për i libret Allahot, Azzawajal, më kujdes me përmen Allahon, Azzawajal, a keni të në herë në këtë kohë për këto? Nuk keni, për shkak se na kanë mush kujdesi për thajt, që kjo na ka medh neve brengë që do me na tranu zemra tonë, as për na lenë me pushu kor, të kujdes për thajt. Më kujdes për thajt, do me thonë mi prej ata, doftë që ka që ki më kujdes për ta, edhe mi pastru, ama, për dini që kem të menu. Kjo është kujdes që na ka mësu dikush, nuk i kena pas na musliman këta. Kësi loj kujdesesh nuk gëzën me kanë zemrat tona, edhe për bukurin, po thamë musliman, po të kalzoj diçka musliman të parë, ju kujdes për bukurin, ju në kujdes që më duhet mirë, e din me qka? Me namaz natës. E kanë pa që namazi natës po ja uzbukuron ftyrat e tyne, edhe po duhet më të mirë ditën. Në qovë se kanë falë namaz natës, po duhet më i mirë. Këta se keni kora, pa. Nuk më është më bëj mirë, o musliman, më do këti mirë kur del për te, për gojës ta në era e harameve. Dhe që shtë po kujtë që do më do këti mira, e lusëm Allahën Azu Gjermin e Lecu. Do më thënë, kujdesu për ata që ka e vlenë në dunja e në heret. Musë kujdes për këto, këto. Muslimani kujdeset me ka një sjellshëm, me babën, me nanën, me vllahën, me motën, me këtë me ka një sjellshëm, me farefisin. Muslimani kujdeset me ka një sjellshëm, me këshin, me ka një i pastë në trupin e vetë, kjo po, i pastë në trupin e vetë, kjo po, gjithsesi. Ama, jo, ajo, qka përna mësojnë neve njerëzit, man, për gjithë shka ti kujdes, i shek ka kujdes njerëzit, veç nuk e njën halat i kanë, rral di kanë që njën të kujdes për namazin, e lusëm Allah në azrëgjelëm në po për muslimanët mirë.